Pra po flisja me Zotin Begaj për ato prona brenda zonës, blokut katastral, ku konstatohen pasurit cilat nuk janë pasuruar në regjistrin katastral. Kemi dhe raste tila, dhe më thënë, kemi pasuri që nuk ekzistojnë në regjistrin katastral? Po. Shikot, Gjano, para, nuk e di, para i viti, edhe Zotin Lame ka dal në një kështu, konferencë shtypit dhe ka folur për problemet me regjistrat. Një pjesë regjistrave të dëmtuara dhe në kadastrin e Tiranës dhe në disa kadastra në Durrës dhe në Jug. Domthonë, me dashje pa dashje këto kanë ndodhur, që normal edhe si mund mos jetë një pronë në regjistër okay, asgjë. Prokuroria ka ndërmarrë një veprim që po merret, po hetohet kjo okay. problem, sepse aty ka ndodhur që thash me veprim dhe me mos veprim. Domthonë që mund t'jam bërë dhe me dashje një pjesë që janë lënë jashtë etje, për t'u kaluar diku që ka pas interesa. Kështu që, prandaj për bëtë kjo kreje, themi në, që për meren zonat një nga një për të bërë sistemimi për t'i vënë tullat një nga një dhe në sistem. Shpjegoni diçka, që interes ka dikush që t'ket një pronë e cila s'ekziston në regjistrin katastral? Është çudie madhe. Po, shikoj një rrugë. Interes për të marrë një aspekt që mund të ketë një pronë formale, marrë një dokument, po se ka fare, mund të afut në një bank për një kredi. Po sta një kredi, sepse do dokument? Po normalisht, po shikoj të interes. Po kemi rrjete sot që edhe kanë vepruar. Ndoshta tani bankat janë sofistikuar dhe kanë grupe ekspertës që bëjnë dhe verifikim të rend, okay. por kemi pasur raste kur thjesht me një certifikat të kësaj forme, Qart. Pa u verifiku fare në teren, ku ndodhe prona, është bërë regjistrim blokimi dhe është marrë kredi. Dhe moment që ka ndodhë problemi që qytetari nuk e ka paguar kredin, sepse ka e ka përme dashje, e prona nuk e kësuar fare në teren, por thjesht ka kësuar një dokument falson. Në fakt, para 10 vitesh ke ishim një, ka pas numër të këtila. Okay. Tani, tashmë, prandaj po ndodhë që regjistrimi i pronave fillon që nga kartelat, që nga MTP-t, aktet e marrjes tokës që janë shpërndarë në gjithë territorin për tokat bujqësore, që nga aktet e pronësive të vjetra të qytetarëve në qytet, që kanë qenë domën jo aktarëzhimie, jo dhurimi, më të tash që nga kohë domën e qeverisë së Zogut, nga shifat e vjetra dhe po plotësohen dosjet. Sepse ku konstaton kjo? Çfarë do të thotë? Sistemi i Albanisë domën që u fut në shërbim dhe shumë mirë, është shumë i avancuar. Okej. Okay. Po tek ne ndoshta është fut para kohe, po mirë, më mirë vonë se sa kurt ai, i sforcuar i çik. Qartë. Sepse ka dashur një herë që të sistemoheshin pronat, të futeshin, të plotësoheshin këto praktik këto dosje me të gjithë dokumentacionin, që nga kartela, që nga harta, që nga këto problemet dhe pastaj fillon të digitalizimi i plotit dhënave, më tej pastaj të digitalizimi po, shpërndimeve. Po marrësh një lloj nderuar sikur ti ke një garderob tani aty ke dhoma gjumit, dhe në ëndër shikon ke 10 misha Versace, Qart. Po ndërkohë që ti ke vetëm 2 dhe kur shkon në mëngjes edhe thuare ku janë këto 8 të tjera, okay. nuk ekzistojnë. Se ke parë në ëndër, apo jo? Po si se shumë. E njëjta gjë ndodhe me sistemin. Në moment që qytetari aplikon për të marrë një shërbim, pran i Albanisë, normalisht shërbimin e kryen dhe pagesën, por kur shkon dokumentacion ose shkon në sistem, specialisti hap dosjen aty ose hap këto dhe shikon aty që nuk është i plot dokumentacioni. E kuptoj. Dhe nuk mund të kryej, nuk mund të japi shërbimin, por kthen një përgjigje për ta plotësuar këtë dosje. Domthon, kjo është ajo që domthon ndodh ky fenomeni që jo të gjitha praktika, të gjitha pasuritë kemi të plotësuar mirë me dokumentacionet dhe prandaj po bëhet ky domthon përmirësim për ditësimi, futja në sistem kjo thoja sistemimi i kartelave që po punohet me çadi tani afër ishte mbyllur gjithë rrethi i Lushjes, po punohet me Durrësin nga AZK qendrore që të jenë në sistem të gjithë dokumentacionit. Okay. Një prontje të kompletuar. E kuptova. Që ta marrë shërbimin, domethënë që mos të ketë vonesa në shërbim. Kemi edhe një moment shumë interesant për ndërtimet përpara 90-s, thotë dhe besoj se do ketë shumë interes. Përmirësimi për rastet ku kemi të bëjmë me sasitë sipërfaqes ndërtuar të regjistruar kryhet për jo më shumë se për 10% sipërfaqes për ndërtimet përpara 93. Çfarë do të thotë kjo, zoti Begaj? Po, edhe kjo është një risi domthonë në këtë VKM të re, sepse
Mu kam pas dhe rase, do nga klientët e mi, që para një vit e dy vjetës, kemi aplikuar për këtë 442 që konvertu pasë në 827 BKM, për këto pronat ndërtuar para 91-it, dhe ka pas i rase që kështë bërë vetëm një shkallë ansore, dhe u skalifikua, do në vetëm për këtë shkallën nuk u morë parasysh që të kalonde me këtë VGM, por do të rikthye legalizimit normal, do më thënë. Gjë që është, do, tashmë, sepse normalisht është do qytetar, ka pas një objekt vjetër dhe ka bërë një shërbim, mbrapa, ka bërë një shtesë, një shkallë, edhe. Dhe no, nuk, tani, ti nuk mund t'ja skalifikosh ati për këtë shërbim, për këtë shtesën, prandaj kjo është bërë shumë mirë. Okej. Okay. Se 30% do ta ma, 30% do sipërfaqes. Po më ndihmon qytetari, do të thonë në 100 metër ti ke shtu 10 metër. E kuptoj. Dhe këtu kualifikosh me këtë VKM në për pronat e vjetra. E kuptoj. Që kalon në këtë, do, sepse interesi këtu është që falet trulli në 300 metra. E kuptova. Nga shteti, kjo është interesi. ASHK-ja në këtë rast nuk plotson me titull pronësie, thet VKM-ja, sipërfaqen, sipërfaqe, por vetëm korrigjon dhënat nëse kjo është më e madhe se 10%. Çfarë do thotë? Po. Po si ngjelet ajo tokë, nëse është më e madhe se 10%. Jo, nuk ja jep. Oh, okay. Jo, nuk ngjelet, ajo do kaloj në sektorin tjetër, do kaloj tek legalizimet normale. E kuptoj. Jo se bllokohet. Por këtu është ajo, domethënë që ndan në këtë themin. Nëse nuk kualifikohet me këtë dhe e kalon normën, kalon në legalizim normal. E kuptova. Ajo që ne folëm në detyruar ta legalizoj atëherë. Patjetër, do paguaj tarifën, po. Jo, do paguaj tarifën e shërbimit, por do paguaj edhe VKM-n e tokës. Nëse është tokë vetë normale, do paguaj vetëm tarifën e shërbimit, por nëse është në tokën e tretëve dhe është nën ndërtimet, domethënë pallate 6 kate, okay. Vazhdon legalizimi, sepse kemi bënë me këtë dhe zona ku kemi të bëjmë ndërtime shumë kate, që kalon mbi 6 kate, aty ndërpritet legalizimi, qar. Që kemi bëjmë edhe me pronart, do më ku ka prona me pronart vjetër, dhe aty është parashikuar që ka një marveshje, do më nuk është në VKM, që merët pronari vjetër me ndërtusin që ka bërë ndërtim pa leje, ose aji firma ndërtuse, që bëjnë, ka një zidhje. E qartë. Po, arnime më duken mua, unë kam parë në vite, ne flasim për e vite shbash, në vite kam parë shumë arnime tila. A mendoni se do e zgjidhin çështjen apo jo, zoti Begaj? Po ne do vazhdojmë arnimet, do vazhdojmë arnimet, sepse ne nuk e kemi nisur që nga fillimi... E kemi ndërtuar shtrejnë... Bravo, kemi ndërtuar në kuturur rëmuj, do më në sipër në këto, dhe pa një, ta një po sistemojt. Po, normalisht që ligji legalizimit ka mbrapa dhe një mbrapa shtesë legalizim, urbanizim. Urbanizim, okej. Okay. Po, urbanizim e pasaj do tjetë faza e dytë, ku do të regulohen... Sistemojnë këto. Këto. Sepse të jemi realiste, përse mund të kemi prona, që ndërtuarë ndoshta në mes të një rrugë, ose kanë... Pra lumejve. Pra lumejve. Brënda shkollave, brënda fabrikave. Shteti ka investimit, ka domë projekte strategjike dhe janë në interes të publikut, aty ndoshta mund të kemi dhe ndoshta nuk bëhet legalizimi. Por do shteti ndërmerve ato domën veprimet me me VKM shpros domën me këto bonë qëraje, okay. Ose me qërat me këto kredite buta, etj. Që e kuptoj. Jam brenda. Zoti Begaj, për fat keq, më duhet ndalim këtu me ju sepse kemi ezauruar gjithë kohën që kishim dispozicion. Do të rrim edhe për 15 minuta në këtë emision me një agent të pasurive të paluashme, i cili do të më analizoj situatën e tregut, pritshmërit e tregut të pasurive të paluashme për vitin 2023, duke parë se sistemi bankar tani tashmë po jep shenja se edhe mund të rris pak normat e interesave të kredive hipotekore, e cila ka qënë edhe baza e kërkesës për blerjen e apartamenteve të reja. Ndiqeni, bashkë shifemi javën e ardhshme. Natën e mirë.